Trendi i blerjes së pronave në Shqipëri në 6 mujorin e 2 të vitit të kaluar ishte përmes kredis. Sipas dhënave të Bankës së Shqipërisë, 60% e pronave të shitura gjatë kësaj periudhe u blen me kredi bankare. Sipas rezultateve të vërojtimit për tregun e pasurive të paluajtshme, pesha e pronave të blera përmes bankës u rrit nga 40% në 60% që ishte regjistruar në 6 mujorin e parë të vitit. Të dhënat tregojnë se kredia për blerje banesash arriti rekordin e ri historik me 48.5 miliard lek, ose rreth 466 milion eurosh vitin e kaluar. Kredia e re për banesa u rrit me 5.2% krahasuar me vitin 2022. Pjesa më e madhe e kërkesës për të bler vjen nga sektori biznesit, dhe po ashtu treguesi i kredisë ka shënuar një rritje gjatë 2023-shit. Nga ana tjetër, të dhënat tregojnë se shtetasit jo rezident në Shqipëri përbënin 26% të banesave të shitura gjatë 6 mujorit të 2 të vitit 2023. Nga këta, 1/3 janë shtetas të vendeve jashtë BE-s. Numri total i pronave të shitura ishte 1.169, dhe ky numër ishte pothuajse i njëjtë me 6 mujorin e parë të vitit. Numri pronave të pashitura, si për banesa, ashtu dhe për godinat tregtare, ka vijuar të shënojë një rënje për disa 6 mujor radhazi.